Tuberkulozi është përsëri së mundja infektive më vdekje prurëse në botë dhe rastet e diagnostikuara në vitin 2023 kanë arritur shifrën më të lartë të registruar ndo njëherë që prej vitit 1995. Janë ekspertët e obëshës, ataj që zbulojnë ma antë të raportit të fundit se rreth 8.2 milion njërez u diagnostikuan me tuberkuloz në vitin 2023 nga 7.5 milion rastet të raportuara në vitin 2022. Si pas raportit, 55% të prekurve nga tuberkuloz laktozi janë burra, 33% gra dhe 12% fëmi dhe adoleshant. India, Indonezia, Kina, Filipina dhe Pakistani përbëjnë 56% të rastave të reja në vitin 2023. Numëri i vdekjeve ra në vitin që lanë pas, por mbetet i lartë, me 1.25 milion jetë të humbura duke te i kaluar dhe COVID-19, si shkaku kryesor i vdekjeve nga sëmundjet infektive për her të parë në tre vjetë. Tuberkulozi është një sëmundje që transmitohet në përmjet aerit, e shkaktuar nga një bakter që zakonisht për e këmushkërit dhe faktor kërësor të rezikut për fshin ke shushërjen, hivajt s'abuzimin me alkohol, impirjen e duhanit dhe diabetin, Kjo së mundje mund të parandallohet dhe të shërohet, por qasja në diagnostikim dhe trajtim ndryshon ndjeshëm në mbar botën. Ekspertët japin alarmin se tuberkulozi po bëhet gjithë një e më rezistent ndaj medikamenteve, gjë që e bën trajtimin më të kushtueshëm dhe të vështirë. Rëth 400.000 njërës vlerësohet se kanë zhvillua rezistens ndaj shumë barnave në vitin 2023, dhe vetëm 24% e tyro u diagnostikuan dhe u trajtuan.